Në kuadër të masave për garantimin e një sezoni turistik të qetë dhe të sigurt, policia e Shkodrës ka vjuar kontrollet për respektimin e niveleve të lejuara të zhurmës dhe orareve të aktiviteteve me muzikë në zona turistike. Gjatë kontrolleve të zhvilluara nga shërbimet e policisë, në Velipoj është konstatuar një rast i tejkalimit të nivelit të lejuar të zhurmës në një lokal në këtë zonë. Pas matjeve me pajisje të posaçme, u konstatua se në objektin në fjalë gjenerohej muzikë mbi kufirin e lejuar gjatë mbrëmjeve. Për këtë shkelje, administratorja e lokalit shtetësja EG 23 vjeçe, thot policia e Shkodrës, u ndëshkua me masë administrative 200.000 lekë të rinj. Policia bën me dije se kontrollet janë kryer bazuar në harximin e zonave me risk për ndotje akustike, si dhe pas ankesave të qytetarëve. Verifikimet janë shtrirë në ambiente të hapura dhe të mbyllura në zona turistike për të garantuar respektimin e ligjit për administrimin e zhurmave në midis. Krahas matjes së nivelit të zhurmës, strukturat përgjegjëse po kontrollojnë edhe respektimin e orarit të lejuar për muzikën në ambiente të hapura në zona të banuara nga ora 11 deri në orën 24. Policia e Shkodrës deklaron se kontrollet do të vijojnë gjatë gjithë sezonit turistik me qëllim garantimin e një midisi të qetë dhe sigurt për banorët dhe pushuesit. Qytetarët ftohen të denoncojnë çdo rast paligjshmërie në numrin për pagesë 112, thot policia e Shkodrës.